ekzistojnë dy mënyra për të shpërndar dritë, të jesh qiriu ose pasqyra që të reflektosh ata. Vullnetarët janë ata që shpesh i bëjnë të dyja, sepse ata duan të jenë për brenda komunitetit dhe të ndihmojnë ato. Vullnetarët jo domosdoshmërisht duhet të kenë kohën, sepse ata kanë zemër të madhe për të ndihmuar të tjerat. Një thënie e Martin Luther King thotë: pyetja urgjente e botës është çka ju po bëni për të tjerët. Të ndihmosh të tjerët nuk do të thotë të kryesh obligim shoqëror, por ajo i jep kuptim jetës. Dhe sot do të flasim për vullnetarizmin ose në gjuhën internacionale për volonterët, realisht vullnetarizmin dhe të rit në Maqedoni. Dhe për këtë temë unë sot kam të ftuar dy mysafirë të odës rinore, është Ellie Dawson dhe Sara Idrizi. Ellie Dawson është Fulbright English Teaching Assistant, ajo vjen nga Amerika. Mirë se erdhe, Ellie. Faleminderit. Dhe Sara Idrizi është studente e shkencave politike në Universitetin e Evropës Juglindore dhe gjithashtu është praktikante në organizatën jo qeveritare Democracy Lab. Mirë se erdhe, Sara. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. Pa më burgor, do doja që të filloja me një lloj perceptimi se çka është vullnetarizmi. Realisht, mbas mendimit tuaj, si e kuptoni vullnetarizmin? Vullnetarizmi zakonisht konceptohet si një bamirësi në forma materiale, si ushqime apo veshmbathje, dhe rrallëherë konceptohet si një aktivitet shoqëror. Unë parimisht vullnetarizmin e kuptoj si një praktik e punës së një individi për të punuar për të tjerët, pa qenë një shtyrë apo pa pasur motivime të përfitimit material, dhe mund të jetë një sinonim i altruizmit. So, Ellie, what is voluntarism in your perspective? I think Sarah just put it beautifully. So volunteering is doing any kind of activity to solve a problem or create opportunities for people that you do without payment. Kur jemi tek vullnetarizmi, çka i shtyen njerëzit dhe të rinj që të bëjnë punë vullnetare? Realisht të investojnë në diçka për të cilën ata nuk paguhen? Normalisht, mendoj së pari do të qartësojmë se disa njerëz nuk preferojnë të përdoret termi se vullnetarët përfitojnë nga puna dhe aktiviteti i tyre. Mirë po, mendoj se kjo rrjet nga një traditë e gjatë që kemi e perceptimit dhe konceptimit të vullnetarizmit si një bamirësi e bazuar në altruizëm. Mirë po, unë mendoj se pavarësisht asaj që ne ndoshta nuk përfitojmë materialisht, mirë po ne përfitojmë në mënyra tjera. Dhe motivimet mund të jenë të ndryshme, duke filluar nga njohja më e mirë e komunitetit në të cilën jetojnë, gjithashtu përfitimi i shkasive profesionale, të cilët do na duhen në një të ardhmen, dhe gjithashtu na ndihmojnë të formsojmë karakterin ton, pasi gjatë punës vullnetare ne përballemi me realitete të ndryshme. Dhe kjo na ndihmon që të formsohemi si individ. Pjesa më e bukur e aktiviteteve vullnetare do e cilësoja socializimin. Socializimin me njerëzit, pasi gjatë këtyre aktiviteteve ke rastin të takosh njerëz të ri me eksperienca të ndryshme dhe ke mundësi të krijosh miqësi që ndoshta do zgjasin për një kohë shumë të gjatë. Po ashtu një aspekt shumë i rëndësishëm është eksplorimi i aftësive tua personale dhe aftësitë që ti posedon si person, duke eksploruar rrugën cilën karriera jote dëshiron të marrë drejtim, kajet apo drejtim. Ellie, why people volunteer? What is that thing that keeps them motivated to volunteer in the community? Investing in experience and always remembering that they are not paid. I think we all know that our communities are always better when we're involved in them and when we do things to improve them and when we really take action
in our own lives and in the lives of the people around us. So I think people volunteer because either they see a problem in their community or they see an opportunity to make something better, to create something new that they're really excited about. And I think that passion comes through, and that's why people get involved. So I think there is a sense of either altruism or interest in a certain topic. But I think people also volunteer because they know it's great experience. They know that they're going to get work experience. If they're working in an office with an organization, they're going to learn communication skills. They're going to learn computer skills and how to use the programs that are used for secretarial work, for example. If they're helping to plan an event, they're going to learn how do you find a place, how do you rent space, how do you find all the materials, how do you invite people. So no matter what you're doing as a volunteer, you're always gaining really important experience that will serve you later on in your personal life as well as your professional life. You mentioned a very good part that you just learn a lot of things. And you were previously part of different projects, and now you speak Albanian language. Yes, I do. So your Albanian language is really wonderful, and I was so surprised when I hear it. So I will continue in Albanian and ask you sa e rëndësishme është vullnetarizmi në Amerikë dhe si ndikon ajo në CV-të e të rive kur ata aplikojnë për punë atje? Punë vullnetare është shumë të rëndësishme në Amerikë. Eksperiencë kur jetë apliku për punë është shumë e rëndësishme për të gjithë punat. Edhe janë disa mënyra ndryshe që mundeni me ka. Mundeni me ka eksperiencë si punëtor, mundeni me ka eksperiencë si praktikant, edhe si vullnetar, edhe të trejat janë shumë të rëndësishëm për të krejt firmat që janë të kërku për punëtor. Por është diçka veçantë për vullnetarizëm, sepse krejt të dinë që kur je të punu si vullnetar, ki interes në diçka e veçantë, ki pasion, edhe keni interes me punu pa pagesën, edhe keni angazhim, diçka veçantë. Në Amerikë, njerëz vlerësojnë shumë punë vullnetar. Sara, sa e rëndësishme është vullnetarizmi në Maqedoni dhe a mendoni që njerëzit apo tridh kanë kulturë të angazhimit në punë vullnetare? Unë mendoj që jo vetëm në Maqedoni, por në çdo shtet aktivitetet vullnetare janë shumë të rëndësishme për komunitetin. Mendoj që Maqedonia si vend ka kulturë të vullnetarizmit, mirë po nuk kemi një edukim permanent të vullnetarizmit, sidomos të rinjt. Kjo mendoj se mund të arrihet, normal nëpërmjet promovimit të aktiviteteve vullnetare, dhe është shumë e rëndësishme që ky edukim të vazhdojë në mënyrë sistematike dhe të mos merret si vetëm diçka e rastit, në kuptimin e asaj që vetëm në rastin ku kemi konflikte apo fatkeqësi natyrore, pra duhet të jetë në mënyrë të vazhdueshme dhe sistematike. Kontinuele, thonë Lusha. Ellie, in your opinion, do you think that to invest in experience means to love the work and not just think for the money? But as we know, we are living in a hard time to say where money is first and priority. So is it hard to work for something that you are not going to get money? I don't think so. I mean, I think we all know, obviously, we need money to live. We all have a need for money, so we do need to work for money. But that doesn't mean that we can't also work as volunteers. I think both of them are important, and I think that we value them both and in different ways. So hopefully you can love the work that you do that's paid and the work that you do as a volunteer. I think we know that when you enjoy your work, when it's something that you're passionate about, that you really believe in, you're going to do a better job, whether it's a regular job or whether it's volunteer work. But I do think that oftentimes when we volunteer, we pick an issue that we love, and that we do have that passion for it, and that's something really special, and I think that often is reflected in the work that we do. Pra, kur jemi tek eksperienca dhe tek paraja, si mendon, normalisht eksperienca është shumë e rëndësishme, dhe më trego cilat janë ata prioritete që t'jep eksperienca kundrejt paras. So prej eksperiencat,
ne e dim që mundemi me merë shumë afatësi tjetër të re, për shembull afatësi komunikative, afatësi teknologjisë, të gjithse. Edhe këtu nuk mund me ka një qëmim. Këtu janë sanet që duhet për jeta personal, për jeta profesional, edhe shumë rëndësishëm që të gjithë neve zhvillojmë këtë eksperiencë. Sara, a mendon që të investosh në eksperiencë është shumë e rëndësishme se sa të mendosh pjesën e pagës? Me ta eksperienca versus paraja? Në fakt, doja dhe së ndërlidh si me Ellin, ne jetojmë në një shoqëri ku gjithnjë dhe më shumë po promovohet materializmi, sidomos të rinjt. Dhe mendoj se është rrethi shoqëror i cili ndikon te ne. Nëse një fëmijë rritet në një rreth ku me probleme ekonomike, gjithashtu dhe familjare, mendoj se ato të rinj shkojnë dhe kërkojnë ngushëllim në gjëra materiale. Mirë, por natyrisht jam me mendimit se jeta nuk matet me ato gjëra që i posedojnë. Jeta mendoj varet dhe matet nga njerëzit që i takojmë, nga eksperiencat që ne bëjmë. Dhe kjo është ajo gjë që na personifikon neve si individ. Në momentin që ne do jemi afër mbylljes së syve, normalisht që nuk do shikojmë gjëra që posedojmë, po do shikojmë vetëm momentet që kemi kaluar. Kështu që mendoj se eksperienca është ajo që vlen më shumë dhe është mbi gjitha. Kur jemi tek eksperienca, kur jemi tek vullnetarizmi, cili është misioni i vullnetarizmit? Misioni i vullnetarizmit është me permisu diçka në jetë për njerëz, për kafsh, për mjedis, diçka për je keni interes. Janë shumë misione në ndryshe. Për gjithësi është për me permisu diçka, o për me kriju mundësi, për me bëllë diçka ri, për me zhvillu diçka. Dhe cili do të kishtë qenë misioni ytë në qoftë se do të bëje diçka vullnetarisht, ose misioni ytë që ka qenë kur ke bërë ndonjë punë vullnetare? Unë kam pas shumë fat, kam punu si vullnetare me një organizat ku Pusëri Paqes në Kosovë për 2 vjet. Është një organizat nga qeveria Amerikës, edhe kam punu si vullnetare aqe kam mësu anglishtës në një shkollë aqe, një shkollë fillore. Edhe misione ku Pusëri Paqes është me bot 3 gjerat. E parën është për njerëz me shkone nga Amerika, për me bon disa punë në shtetë tjerë në botë, disa si une punojnë si mësusat. Edhe të dyja tjera me bo shkëmbim kulturore. Une kam mësu gjuhën disa, edhe kam mësu për kulturën e Kosovës. Edhe punim është për me komuniku me njerëz në Amerikë për kulturën e Kosovës. Edhe gjithashtu për me komuniku me njerëz aqe në Kosovë për kulturën e Amerikës. Të me bo shkëmbim. Edhe besoj që në botën sot jemi krejt lidhër në krejt botë, prej teknologjisë, prej udhëtimin që kemi mundësi me botë tani. Edhe shumë rëndësishëm për njerëz, për të dinë për kulturën tjetër, për të dinë për njerëz tjetër. Edhe këtë misionin, me shku me punu me njerëz në një shtet tjetër, ishte një nder madh edhe një mundësi shumë e mirë për me mëson për njerëz tjetër. Edhe tani që jam në Maqedoni, e kam punë tjerë tani, por kur e kam kohën të lirë, punoj si vullnetare me një organizat këtu Democracy Lab, sepse besoj që për çdo person kush e ka mundësi, është shumë të rëndësishme me bon diçka të mirë, diçka vullnetare, me ka qef me jep diçka në komunitet. Dhe unë që çdo herë të referohem në gjuhën angleze, sepse nuk dua që të vë në pozitë të atill që mos ndjesh rehat, megjithatë mua më duket që më bukur tingëllon kështu dhe definitivisht e flet shumë bukur, kështu që komplimente. Faleminderit shumë. Sara, të rikthehemi tek misioni i vullnetarizmit. Po, ashtu siç përmendi edhe Elli, varësisht prej organizatave dhe vullnetarët kanë misione ndryshme.
misioni që kemi ne në Democracy Lab është, pra Democracy Lab pari është një shoqat për avancimin e vlerave demokratike, jo vetëm në Maqedoni, por në Ballkan. Kështu që ne jemi pjesë e kësaj kauze dhe mundohemi që me njohuri që i kemi ne të investojmë në këtë kauzë. Të ndalemi tek impakti që vullnetarizmi ka në shoqëri. Realisht, çka ajo i ofron shoqërisë dhe cili është ai impakti i vullnetarizmit në shoqëri? Besoj që janë disa gjëra që vetëm shoqëri mund të me bëjë komunitetin. Edhe besoj që kur një vullnetar punon në një komunitet, atë mund me zgjedh një problem ose bën disa mundësi, por gjithashtu hapen komunitet të ide ndryshe, të edhe janë më shumë lidhur në komunitet, sepse kur një vullnetar bën diçka për komunitet, ndoshta është një vend, ndoshta është një grup, komunitetet e ndryshe, atë janë më shumë lidhur me ata, edhe komunitet mund me mbështje, vullnetare mbështje komunitetin, është një cikël shumë të bukur, edhe komunitetin është edhe më të fortë, ka njerëzit me shumë afatësi, me shumë mundësi, edhe këtu është që ka ofron vullnetar në komunitet. Sara? Po, gjithashtu doja të shtoja se vullnetarizmi mendoj se i posedon mjetet për të luftuar marginalizmin e grupeve të caktuara, në mënyrë që të bëjmë rigjenerimin e këtyre grupeve që marginalizohen në shoqërinë tonë. Normalisht kemi komunitete të cilat ndjehen të marginalizuar, dhe vullnetarizmi mendoj se është edhe aktivitetet vullnetare mendoj se janë mjetet më të mira për ta luftuar këtë dukuri. Me që jemi tek vullnetarizmi, sa organizatat janë të hapura që të ofrojnë punë vullnetare të rive, apo janë atyre ideologjive shumë konservative të rekrutimit të njerëzve të cilët do të qëndrojnë në organizat për një kohë të gjatë. Dhe në një farë lloj mënyre nuk është që ndoshta përqendrohen gjatë gjithë kohës në hapjen e mundësive për volonter. Si e komenton Sara? Mendoj se institucionet shtetërore janë më formale dhe ka një burokraci brenda tyre dhe normal që atyre u konvenon më shumë një vullnetar apo një punonjës i cili do kaloj një kohë më afatgjate brenda atij institucioni. Mirë, po shoqëritë civile në Maqedoni besoj se janë mjaft fleksibil për çështjen e kozgjatjes praktikës apo vullnetarizmit të një individi. Edhe pse kjo gjë të rekrutosh një vullnetar, konsumon shumë kohë. Konsumon shumë kohë dhe energji për organizatat, mirë po mendoj se të ne organizatat janë shumë fleksibile sa i përket kësaj teme. We were talking for organization. So, how open are organization and institution to offer jobs for volunteers, to offer activities or different projects for volunteers? Are they conservative or influenced by the ideology that they always must recruit long-term employees or long-term people that will work a lot for the company, organization, or the institution? I think in general, organizations are very open to having volunteers work for them. They know how wonderful it is when you have people who are interested in your issue, who are taking the time out of their lives to come and help you organize events, help you with whatever you need. So I think organizations in general are very open, but I also think that oftentimes when you want to work as a volunteer, you need to make sure that you're reaching out to the organizations that you want to work with and contacting them. I think some organizations, they do a good job on social media or other platforms of asking for volunteers, but other ones who may be interested maybe don't reach out as obviously. So I think anybody who's interested in working as a volunteer ought to look for opportunities in their communities
look on social media, or they can look on the news for what organizations have done, look for websites, and really reach out and contact them and ask if they would like volunteer help and what it is that they think they can offer. And I think that most organizations would be very open to that. Po ndalemi pak tek mundësi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju ofrojnë volonterëve dhe të ndalemi tek një projekt I quajtur Peace Corps. Ellie, na trego pak për këtë lloj projekti, cilat janë benefite që të rit në Amerikë I marrin nga ky projekt dhe cilat janë ato specifikat që kërkohen për rekrutimin e të rive për të shkuar dhe për të qenë volonter në vende të ndryshme të botës. Në përgjithësi në Amerikë, punë vullnetar është shumë e mirë për njerëz edhe e veçantisht për njerëz të rinjtë, sepse si kemi thënë më herët, është eksperiencë të mirë, edhe është mirë për CV që duhet me jep për punë. Në Amerikë, kur aplikojnë për të punu si vullnetare, nga njëherë është shumë e thjeshtë, veç kontaktojnë një organizatë edhe tha kam qef me punu si vullnetare edhe janë shumë interesu me njëherë. Për disa tjerë, si për Kupërësit I Paqes, duhet me bëll një aplikacion. Edhe për aplikacion, disa është ndryshe për afatësi, për çdo punë që duhet me bëll. Disa janë më shumë interesuar për afatësi që keni për komunikative, për social media, për shembull, ose nëse jeni të punu diçka tjerë duhet me ka experiencë me ngarje, për të planifikuar ngarje apo diçka. Por në përgjithësi mundeni me apliku edhe pastaj kur keni punu si vullnetare, është më thjeshtë nga njëherë me gjetë edhe punë tjerë. Edhe njerëz në komunitet admirojnë njerëz që punon si vullnetar, sepse ata dinë që keni jep diçka. Kështu që atje vlerësohen shumë ata të cilët bëjnë punë vullnetare, qoftë nga shoqëria, por qoftë dhe në momentin kur aplikojnë për punë kanë shumë më të lehtë, sepse shohin seriozitetin dhe në një farë lloj mënyre vullnetin e tyre për të ndihmuar shoqërinë dhe komunitetin. Do të ndalemi tek ajo se cilat janë vështirësitë me të cilat përballen vullnetarët. Sara, si do t'i kishe klasifikuar? Cilat janë ato sfida dhe vështirësitë të tyre? Varësisht ku individi orientohet. Për shembull, nëse orientohet në punë të rend, atëherë normal që do hasë vështirësi nga më të ndryshët, pasi do ballafaqohet me një realitet ndryshe. Sidomos në qoftë shkon apo udhton diku tjetër, një komunitet I cilin nuk është mësuar më parë. Duhet mësohet të adaptohet në kushtet cilët nuk ka jetuar më herët, duhet bëj disa sakrifica në mënyrë që të shërbej për të tjerët dhe normal, mendoj se sakrifica që bëhet gjatë punës në terren është më e madhe se sfidat që do I has brenda një zyre. Pasi brenda një zyre ti mund t'i kesh detyrat dhe obligimet e paracaktuara dhe nuk paraqit ndonjë rrezik më të madh. Mirë po sfidat më të mëdha që mund ballafaqohet dikush janë sfida me vetveten. Dhe mendoj që nëse ti fillon ta njohësh vetveten si duhet, mendoj atëherë ti kalon këto sfida. So Ellie, what are the challenges and the difficulties that can be faced by a volunteer? I think that the challenges really depend on what exactly the work you're doing as a volunteer is. If you're volunteering in a different place, the challenges can include adapting to a new culture. Or adapting to a new language, as I did when I moved abroad. But obviously those are things that you get used to, and those end up actually being strengths because you learn more about different ways to do things. You learn more about different opportunities, and that allows you to have different sets of options to pick from. So those become strengths. I think that oftentimes volunteering, the hardest part is getting started. And so I think for a lot of volunteers, the greatest challenge is just
finding a way to get involved, whether that means individually taking steps to do something small. Maybe you help your neighbor in the garden, or you help them with housework when they need help, or maybe you volunteer at your school, or maybe you do find an organization and get involved with them. All of those are great opportunities, but I think oftentimes the greatest challenge is just taking that first step, and once you do, the world kind of opens up. Në shtetet e jashtme I kushtojnë jashtëzakonisht rëndësi rekrutimit të volonterëve. Prandaj më tregoni pak cilat janë ata aftësi dhe karakteristika që ata I kërkojnë për vullnetarët në organizatat e tyre, sepse besoj që ekziston një lloj do thoya kriteri I përgjithshëm mbi atë se si rekrutojnë ata. Po. Edhe unë mendoj se ekzistojnë normalisht disa kritere. Ndonjëherë mjafton vetëm thjesht synimi për të bërë diçka të mirë. Mirë po mendoj se kjo është vetëm fillimi, pasi nëse duam të punojmë për organizata më të mëdha, atëherë ato kanë kritere të cilat ne duhet të përmbushim si individ. Nëse marrim shembull organizatën e Kombeve të Bashkuara si një nga organizatat me influencë më të madhe globalisht, ato kanë disa kritere siç janë për shembull posedimi një diplomë universitare, eksperiencat paraprake dhe me sa di minimalisht një eksperiencë 2 vjeçare. Gjithashtu duhet t'jesh I aftë të adaptohesh në ambiente të ndryshme dhe kultura ndryshme. Duhet kesh një nivel dhe aftësi komunikimi me njerëzit, duhet dish s'paku njërën nga gjuhët angleze, spanjolla apo franceze, cilët janë gjuhët zyrtare të kësaj organizate, dhe gjithashtu bësh sakrifica. T'jesh I gatshëm për të bërë sakrifica. Ellie, in developed countries, the recruitment process plays an important role for the organization or the institution. So what kind of skills are usually required from volunteers? Well, again, it really depends on the kind of volunteer work you're looking to do. So I think that sometimes you don't need a whole lot of experience to volunteer because they'll help you develop those skills while you're doing the work. But I think that in general, if you're looking to do office work, you need to make sure that you have basic computer literacy skills so that you can use different word processing programs, that you can use internet programs. You need to know that you have, really, I think the most important thing is communication skills, that you have those interpersonal communication skills, that you're good at communicating with both people in and outside of the organization. And if you have those, then I think you're off to a great start. Yeah. Sara, sa të rritë në Maqedoni kanë informacione në lidhje me ekzistimin e organizatave jo qeveritare në të cilat ata do të mund që të bëjnë punë vullnetare. Dhe a ju ofrohet atyre hapësirë e duhur për të bërë aktivitete të këtilla? Mendoj se informacioni ekziston. Mirë po thjesht duhet ketë mënyra se si ta kanalizojmë këtë informacion dhe që të dëpërtoj të rinjt. Desha të përmendja një program, Impact, I cili është zhvilluar kohëve të fundit në Macedoni. Është një platformë digjitale, e cila mendoj përmban vete mjetet e duara që një organizatë të rinjve apo qoftë edhe një individ mund të përdor për t'i kthyer idetë e tija në veprime. Në platformën Impact, çdo kush mund gjej kurse online, mund gjej bankën e ideve dhe çfarë është më e rëndësishme mund gjej një hartë vullnetarizmi, ku në hartë janë vendosur të gjitha të organizatat brenda komunitetit ku ai individ jeton. Kështu që mund kyçet në këtë platformë dhe të orientohet për gjetur organizatat cilët ofrojnë programe për vullnetarizëm dhe praktikant. Ellie, how much the youth in Macedonia is informed about the opportunities of volunteering in NGOs, offices? Do you think that
there must be a better pull strategy on maybe convincing the youth on volunteering and being a volunteer in organization, institution, or in a community? Well, I've only been in Macedonia for 3 months, so I can't speak to the youth as a whole and their knowledge of volunteering opportunities, but I can say that I have met so many young people here who are passionate about working in their communities, who are passionate about volunteering. And I know Sarah was talking about the Impact platform, which is a great resource for young people. And part of that program as well, there were a lot of groups who did community actions, things like taking local sports fields and making them better. There was a debate held with training on how to hold a debate. So there definitely are youth who are very involved in their communities and very interested, but I think there's always room for organizations who would like volunteer help to publicly let people know that they're interested, and also again for youth who are interested to reach out to organizations. So I think on both sides of that equation, there's always room to communicate. Kur jemi tek vullnetarët, dhe shpesh herë njerëz të ndryshëm në vende të ndryshme nuk ndjehen të mirë pritur, nuk ndjehen mirë në vendin e tyre të punës, shpesh herë do me thënë ndjehen sikur se janë të tepër dhe kështu me radhë. A mendoni që organizatat tona dhe institucionet duhet zhvilluar një strategji pak më ndryshe, ose duhet i kushtuar më tepër rëndësi sjelljes organizacionale me qëllim që ata vullnetarë të ndjehen sikur se janë punëtorë të vërtetë të organizatës, të ndjehen sikur se janë pjesë e vërtetë e organizatës, dhe jo thjesht do me thënë njerëz të cilët po bëjnë punë vullnetare dhe nuk janë do thoya njerëz që do të qëndrojnë për gjatë kohë në atë organizatë. Po, unë mendoj se ka gjithmonë hapësira për përmirësim. Është shumë e rëndësishme që një organizat brenda vetës ketë një strukturë e cila menaxhon vullnetarët. Mendoj që është mirë caktohen 1 apo 2 nën punës, cilët do menaxhojnë vullnetarët, do bëjnë një plan ditor për ato se çfarë duhet bëjmë brenda ditës, dhe jo të neglizhohen. Pasi nëse neglizhohen, atëherë mendoj vullnetarët apo praktikantët thjesht do ulen në tavolinat e tyre dhe do pyesin vazhdimisht se çfarë duhet të bëjnë, dhe shpesh herë do ndjehen të demotivuar. Dhe ne nuk duam që kjo të ndodhë, që këto praktikantë apo vullnetarë të humbin motivimin, kështu që ne duhet t'i motivojmë vazhdimisht dhe t'i bëjmë të ndjehen pjesë e vendit të punës. Ellie? Shpresoj që çdo vend të punës ka një mjedis pozitive për krejt punëtor. Edhe besoj që kur ka një vullnetar e një praktikante, duhet me bëj një jetë mjedis për atë se për punëtor tjetër. Si mundemi realisht që të krijojmë një lloj bashkëpunimi në mes të organizatave, institucioneve, ose më mirë thënë sektorit privat dhe atij, mendoj sektorit të biznesit dhe atij civil, me qëllim që të funksionojë më mirë ajo se çfarë ka nevojë komuniteti, ka nevojë biznesi dhe çfarë ofrojmë neve si kapital njerëzor. Një nga bashkëpunimet më të rëndësishme është bashkëpunimi mes sektorëve të biznesit apo qoftë privat, edhe njashtu dhe shtetëror me sektorin e shoqërive civile. Pasi shoqëria civile normalisht ka nevojë për grante dhe financim për menaxhimin e resurseve të individëve të cilët janë praktikant apo janë vullnetar në organizat. Fondet dhe grantet janë shumë pjesë thelbësore për ta çuar më tutje procesin dhe aktivitetet vullnetare. Ellie, how we can develop a meaningful partnership between volunteering movement and business sector?
in a way or another to give them the opportunity to see what is missing in a community or in a business in that way that they can offer human capital or activities to help them? Well, I think that there are great opportunities for businesses who would like to contribute to the communities, to communicate with people in the community and see what the community would like to have happen, and see if there's a way for the business and the community to work together to solve a problem or to have an event, to have something positive in the community. Dhe kur jemi tek kjo, si mundemi që ne si shoqëri të ngrejmë vetdijen shoqërore mbi vlerën e vullnetarizmit? Cilat janë ato metoda që duhet përdorur për të vetësuar të rinjt në lidhje me vullnetarizmin, sepse një thënie thotë që nëse duash të bësh një ndryshim, ai duhet të fillojë nga komuniteti. Do të thënë, fillon me komunitetin dhe mbaron në komunitet. Mënyra më e mirë për ta bërë këtë është promovimi. Promovimi I këtyre aktiviteteve sa më shumë, në mënyrë që të rinjt të shohin se si funksionon. Dhe në atë moment që të rinjt ka një vizualizim të këtij procesi dhe I shohin benefitet që marrin nga ky proces, ato do fillojnë të angazhohen në këto aktivitete. Është shumë e rëndësishme gjithashtu shpërndarja ndoshta e fletushkave, broshurave të ndryshme brenda komunitetit, në mënyrë që të rinjt t'i dinë mundësitë që u ofrohen për të participuar në këto lloj aktivitete. Ellie, how the community can help to raise awareness of the value of volunteerism in youth? Well, I think that communities have a great opportunity to come together, to have, whether it's just informal conversations with your neighbors or whether there's a formal community meeting, to get together and discuss what you would like to have happen in your community. And then to organize together, to organize volunteers to make whatever that is, whether it's an event or whether it's a movement or an idea for something that's going to be more long-term, to build something, to create something. So I think that if communities can take the lead to organize things, then they can help find volunteers to do work to make these things happen, and in turn, when the volunteers give something back to the community supports them. A mendoni që të stimulosh vullnetarizëm kërkon që t'jesh në një gjendje shumë të lartë dhe shpesh herë dhe thonë neve nuk kemi gjërat elementare e nuk bëjmë më gjërat të tjera, sepse e konsiderojnë si luks, sepse e konsiderojnë diçka të jashtëzakonshme. Dhe a mendoni që të stimulosh vullnetarizmin do të thotë që të kesh idenë me ngritjen e mirëqenies sociale? Stimulimi I vullnetarizmit ndikon drejt për drejt në fitimin e një kulture vullnetarizmit brenda një komuniteti, dhe mendoj se gjithë të rinjt në mënyrën ku përfitojnë këtë kulturë do jenë të gatshëm për të vepruar për të mirën e këtij komuniteti. Dhe për të arritur rezultatet të dëshirueshme dhe të kënaqshme, ne duhet që vazhdimisht ta stimulojmë vullnetarizmin, sidomos të shtresat e të rinjve. Ellie? Do you think that stimulating volunteerism can have a good impact in society on making them proud for contributing in the community? So do you think that it is a good thing to stimulate volunteerism and to make youth feel that part of volunteering? Absolutely. I think that volunteering creates opportunities to do things that wouldn't get done otherwise necessarily, wouldn't get done as quickly. And I think that when people see the results of the work that they did, especially knowing that they weren't going to get any kind of financial compensation, it does create very much a sense of pride in yourself. And when your community sees what this project has done, it creates a sense of pride in the community and the community's accomplishments as well. So I do think absolutely that volunteering does things great
not only for somebody on an individual level where they're building skills, where they're showing that they can accomplish things, but it also does things for the community as a whole. A mund të na tregosh Elli një eksperiencë tënde ose një rast kur ti ke qenë volontere dhe je ndjer krenare për veten tënde? Okay, well do të flas pak për disa nxënëse që kam pas në Kosovë. Kemi bërë një projekt, disa workshop për udhëheqje, për leadership. Edhe qëllim ishte për nxënëset për me mësu qysh me bo leadership më mirë, edhe për me bo një projekt të vogël në komunitet. Edhe kam pas 8 nxënëset, klasën e 8 dhe klasën e 9, kështë kanë qef me bo një projekt, edhe ata kanë tha që ka është një problem që kemi në komunitet. Shkollë kanë nevojë për disa sanet. Qysh mundemi me zgjedh këtë problem? Ata kanë tha, okay, ne mundemi me fitu disa pare, edhe blej sanet që shkollë po vunë. Pastaj ata kanë bërë që ka plan duhet, ata kanë organizu një prindërit, disa prindërit e kanë bërë donacion disa vezë dhe disa qumsht, edhe nxënësit ka shku të fëqinja në komunitet, edhe kanë shit në një qëmi me drejt, edhe kanë marrë paret prej ata, edhe kanë blej sanet për shkollë. Krejtë të sukseshëm. Edhe komunitet ishte shumë gëzuar me projekt, shkollë ishte shumë gëzuar me projekt. Edhe këtu është diçka që nxënësit në klasën e 8 dhe klasën e 9 kanë bo. Edhe unë ishe shumë krenar me ata për këtë ideja edhe qyshe kanë bo. Dhe besoj që jo vetëm ti, por çdo kush duhet ndjet krenar kur e sheh që ekzistojnë njerëz të tillë të cilat kanë vullnet dhe qëllim të mirë në mirëqenien shoqërore. Sara, do të na kishe ndarë ndonjë moment ose ndonjë lloj aktiviteti ku ti e ndjer krenare për atë që ke bërë? Me kënaqësi. Unë dua të përmend sa aktivitete që i kemi bërë gjatë shkollës mesme. Gjimnazi jo kishte një traditë vjetore që gjatë festave të fundvitit ne si nxënës të bëjmë mbledhjen e tollave, qoftë edhe veshmbathjeve dhe ushqimeve dhe të shpërndajmë ato kryesisht në fëmijët në nevojë. Dhe momenti ku ti u jep diçka shumë të vogël si për shembull një kukull dhe buzëqeshja dhe gëzimi që shen në sytë e tyre është një emocion i papërshkrueshëm. Ti ndjen një përmbushje shpirtërore dhe unë më shumë se krenare do të thoja që ndjesha shumë mirë me vetveten se si munda të kontriboj në buzëqeshje e një fëmije. Dhe padyshim kjo është për të përshëndetur. Sara, cile do të kishte qenë ai mesazhi, me që jemi në minutat e fundit, cile do të kishte qenë ai mesazhi për të gjithë të rinjt dhe për gjithë ata të cilët pak a shumë kanë vullnet për të bërë diçka në shoqëri, edhe pse nuk parapëlqej të them kanë diçka ose kanë vullnet, sepse gjithkush duhet të ketë vullnetin e duhur për të kontribuar në komunitetin e tij. Prandaj cila do të kishte qenë ajo porosi? Porosia ime për të rinjt është që gjithmonë kenë kurajo, guxim dhe mirësi në gjëra që bëjnë. Dhe normalisht i takon pjesës tjetër të shoqërisë që t'i vlerësoj këto iniciativa, sado që të vogla të jenë, mirë po në momentin që ato në vetvete përmbajnë një synim të pastër dhe me dashuri, mendoj nuk është i rëndësishëm fare masa e këtij aktiviteti. Elli? What would be the message or porosia për gjithë të rinjt? Besoj që çdo person mund me bë disa punë vullnetare. Nuk do me bë diçka shumë e madhe, mund me bë një orë për javë, diçka individual, me fëqinje, me shkollë, ose mund me punu më shumë nëse keni qef dhe keni kohë me një organizat, ose me disa shoqni. Por besoj që çdo person ka mundësi me bë diçka mirë, si vullnetar, edhe duhet me bë diçka. Nëse është vogël apo e madh, krejt kemi mundësi edhe duhet me bë. Vullnetar, filloni kudo që jeni, përdorni atë që keni dhe bëheni atë që mundeni. Gjërat e mëdha fillojnë nga gjërat të vogla dhe mbi të gjitha nga vullneti. Elli, I would like to thank you a lot for your time.
and being part of RINORE. Thank you so much for having me. Sara, gjithashtu faleminderit që ishe pjesë e Gjithashtu udhëzimit. faleminderit juve për ftesën. Kënaqësia ime. Faleminderit shumë. Ndërsa me juve shihemi javës ardhshme. Mirëmbëjtje.